Në shoh sot rrit ballafaqon shumë me këtë problematik. Edhe shoh që aja që është me edhemshme, së është bo pak edhe normale në rastet saktume. E këto e në gjana që na nuk guzor me leju me ndonë shëshnin tonë dhe du mi jemi parandalu. Për ata dhe po të pësë të cilat e ato fjallë që ty të kanë lëndu. Fjallë që më kanë lëndu në është tamën e që jam pak ma aziz. Atëherë jam kone dhe ma aziz kër janë këtë i pjara pis. Dhe me thonë që më kanë shumë fjallë. Ska leon fjallë pa thonë. Dhe me thonë në ka njëherë më vjenë mare, mi përdorë fjallë në televizion. Që ka njerëz që kanë motra dhe kanë vllazni dhe me bomi a thon vllaznive ose motra vetëm vetë besëm që i vron. Atë çat gjendje që më kanë pru mu, se mu kurkush s'm ka pru në gjendje të keqe. Për pos njerëzve, edhe momentin që unë kam marr vesh që mami është smut. Se për babin s'm kanë tregu kurgjë. Do të thon motrat vllaznit mu, unë për babin e kam marr vesh mas tek që babi vetë që ka pas gjendjen e rënë dhe u doft, më tregu që mos më marr mu gabim. Nuk ka pas ditë që s'kom kajtë. Nuk ka pas ditë që unë jam shku në shpej, kom tha, mam, pëse po më thonë që shto, mam, pëse po më bojnë që shto. Masa ne u rrita, u buna e zoja vetit, ja nisa mu marrë me diqka që dikur smirët. Edhe sot, për më vjen gjina, për ato femre që jenë të bukra, edhe bolizohen dhe një ashtë mose. Ose më nuhen me ashkatru jetën, pa pas nevoj heqë. Nëse ty të bënë munin, kesh një femën lebre, edhe vazhdoj e jetën, aja që ashtu është. Nuk ki nevoj me ranu me fjallë, nuk ki nevoj me pru punën dhejtë e vetëvrasja. Se besëm puna e vetëvrasjës është moment. Nuk e menon. Nuk, asë nuk e planifikon, që ka njerë që thojnë vala e ka bo me plan, ose e pas ka pregadit vetën për me... Jo, nuk, vetëvrasja nuk është me pregadit. Vetëvrasja aja që aty për që aty që ty lodhësh me shpirtin tënë, lodhësh me ndjenat e tua, lodhësh me njerëz që nuk të lajnë hapësirë as me dalë me një hapë, as mu shprej, as me që thojnë për shambull, valla se kom vrejtën e që është, ndë, po nuk mund është se qa me të kalzohen ty. Që e kanë zakon me të arrej shpirën hajtë se bëhet mirë, jo pëse se bëhet mirë. Ose si të shojnë që ke bo frerë, po thëmë, ose që do mu martu, ose që do me pas një lidhe të rej, ose mundon me të shkatru den që atë pikë që ty me të ndohë me të. Pse? Qka po të herë mërë në gjepë? A po kuptojnë, qka është një sen që ti motrën tonë e kshepon që atë gjendje? A den, nuk e di, ta thash edhe më herët që mund vjen mare, një përdor ato fjallë, se të ke fundit ka femna që e bojnë që ato edhe e pranojnë. Që po, unë jam qëkje që jam, edhe ndash me pranu që shto mirë, mos ndash. Ka njerës tjerë që ashtu që është, veç mja, aden, nëse ka një njerit mirë, njeri mirë të akshyur shpirtin. Nuk të akshyur asë bukurin, se njësër mëj me bondeshje, edhe mësë me pasë bukurin. Njësër mëj me mejtë shtadzanë, më prishtë si këtë femra që normal që ndryshohet trupi, edhe që ka ti me mblion për qatë sen, ose ti me t'hup dashnia pse unë e kom ndryshu fizikisht. Po, masi që une u rrita e mora vesh për mamin që mami smut, unë janë njësa me thonë kush ka me mnejt më gati, kush ka me mngu mu për që ato fjallë që mu, po më thonë se une me mami jem konë shumë e shlirë. Une mami gjithë dhe sendi këmë tregu, mami gjithë më ka jep kuraja që kur njetë më smut të rëzuhu, edhe une nashtë asët që tu ku jem ullë me ty, unë jem për ta. Se unë e këmë tregu që këmë pas më bua dhe vetë vrasje, dhe me thonë, ka ndodha e moment që s'disha ku kam rrug dalje. A dhe më vike dikush të falë ke mirë, ti kime nejtë ofërmi. Jo që une po pres një ndim nda i dikujna, apo une po pres njerës mirë që është jam une. Po e kom vërtetu që nuk janë krejt si vetja jote. Se une nuk me bu një njerët kjaq. Sa do që edhe njerës me bu kjaq, për shambull, i shon rrugë, së më pengojnë, i të regaj që mund dëmë nuk më në shon bu, si zakonisht ka 90% njerëzve që mund kam bërë, do. Po, apet jem që mund kam të mija dhe apet kam vazhdu.